Kryeministri i vendit Edi Rama ka pritur ditën e sotme në një takim të veçantë trupën e re drejtuese të universiteteve, rektor dhe dekan, të cilët janë zgjedhur pas përfundimit me sukses të procesit të votimit për këto poste. Në takimin përshëndetës ka marrë pjesë edhe ministri i Arsimit dhe Sportit, Lindita Nikolla. Kryeministri Edi Rama priti një takim të veçantë trupën e re drejtuese të universiteteve, rektor dhe dekan të zgjedhur pas përfundimit me sukses të procesit të votimit për këto poste. Në takimin përshëndetës ku merrte pjesë edhe ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolla, kryeministri bashkëbisedoi me të ftuarit mbi sfidat e përbashkëta drejt jetësimit hap pas hapi të reformës në arsimin e lartë dhe vënien në jetë të gjithë bazës religjore të arsimit të lartë. Takimi shënon njëkohësisht nisjen e bashkëpunimit të qeverisë me secilin prej të zgjedhurve, duke i shtrirë atyre dorën e partneritetit. Duke uruar përfitore në zgjedhje, kryeministri inkurajoi për një proces drejtues i cili do të përmbushte pritshmëritë e atyre që investuan besimin me